Këllëshë kalzonus pak 300 zyrtar, reagon Romeo Cara dhe nxjerr prapaskenat. Kreu i kontrolit të lartë të shtetit Arben Shehu bëri dje të ditur se janë kalzuar në spak rreth 300 zyrtar të lartë dhe se dëmi që llogaritet në buxhetin e shtetit është rreth 19 miliard lek. Pas kësaj deklarate të Shehut ka ardhur reagim i fortë i juristit Romeo Cara i cili shkruan përmes një postimi në rrjetet sociale se në të vërtetë realiteti është akoma më i zi. Postimi i plotë 300 zyrtar të korruptuar duket si një shifër e lartë dhe shuma 19 miliard lek dëm gjithashtu. Realiteti është shumë më i zi. Kjo shifër e KLSH-s nuk i përgjigjet as 10% të realitetit. Vetëm policë mund të jenë mbi 3.000 që shpërdorojnë detyrën, përfshihen për trafiqe, punojnë për llogaritë mafiozve, dhe konspirojnë operacionet dhe mbi të gjitha pasurohen duke servirur pabesin e llojit më të poshtër, ato të policit në shërbim të krimit. 300 zyrtar të korruptuar mund t'i ketë vetëm një ministri dhe dikasteret në varësitë të saj, apo një bashki dhe ndërmarjet në varësitë të saj. Nëse ka 300 zyrtar të korruptuar, minimalisht do duhet të kishte edhe 300 biznesmen të korruptuar, të kallëzuar pasi korrupsioni përfshin minimumin 2 palë që ekzekutojnë veprën penale, dhe disa të tjerë lartë që e frymëzojnë dhe garantojnë atë. KLSH le të shikoj se te cilat kompani private shkon në përmjet tenderave shumica e buxhetit të shtetit dhe tjetë e bindur se janë tashmë ato kompani që menaxhojnë shtetin dhe buxhetin e ti, për të mos thënë që kanë arritur të emërojnë pikërisht në pozicionet e duhura njerëzit e tyre, të cilët menaxhojnë direkt procedurat e tenderave në favor të kompanive. KLSH duhet të largoj gjithashtu korrupsionin brenda vetes së saj, gjobaxhin që qelben erë pazari dhe t'i drejtohet zbatimit rigoroz të standardeve të cilat do t'i çonin normalisht atë drejt një gjykate llogarie, ashtu siç edhe i duhet vendit. Nëse do të kishim realisht kontrole sipas standardeve, sot numri 300 do të ishte minimumi 10.000 dhe pushtetarët nuk do të administronin vendin sikur të ishte malli i armikut.